Çıka banka, çıka banka, bu ise banka batırı oraya. Eşte 205 dolar. Pra aty që ne gjithmonë kemi tentuar dhe e kemi thënë po nënzë, jo hapur fare, që minimumi jetik në Shqipëri, në qo se do të bërë një studim të theluar, duhet jetë 17-20.000 lek. Atëherë, neve po të shikojmë të gjitha pensionet, po të marim besatarin e pensionin pensioneve, sot, mbas rritjes që bërë në vitin 2023, pati një rritjet jo se u indeksua komplet si pas shportës pensionistëve, por thjesht, u bën një indeksim mi masë e vitet e tjera, dhe u arritë pensionin urban mesatar të jetë 18.820 lek. Dersa, pensionin rural është 11.230 lek. Pra jemi shumë, poshtë minimumit jetik. Po cilat janë edhe tendenca? Për të ardhmen? Po. Po. Në çose do të shikojmë të... tendencat për të ardhmen. Tendencat në të ardhmen janë me filtrat faktor apo më negativ. Sepse kemi të bëjmë me rritjen e viteve të punës, katë që për vjetësisë punë, e cila është përcaktuar që në vitin 2015 me 4 muaj, mesatarisht, çdo vit, dhe kjo bën që në vend që ne të plotësojmë vitet e punës, ka filluar me të bien vitet e punës nga viti në vit. Zoti Karanxha, apo pra, i stimulojmë? Po, jo, do të shoh pak nga aspekti punës. Po? Po, pra, po, pra. Po, jo, jo vetëm kaq. Po të shikojmë nga aspekte të tjera. Në sot ne kemi një sasi jo të vogël, po një sasi tepër të konsiderueshme të qytetarëve tanë të cilët punojnë në përvendet në vendet e Besa apo vende të tjera. Dhe gjysmën e punës e kanë në Shqipëri, gjysmën e punës e kanë në përvendet të tjera. Ose punojnë që po t'i bashkojmë këto të dyja, mund të arrijnë që të marrin një pension pak a shumë dinjitos. Nga që nuk po bëhet asnjë anë të marrëveshje. Sidomos me vendet ku emigrantët janë për masa jashtëzakonisht në vajë, siç është Greqia dhe Italia, dhe që nuk po bëhet asnjë një përshtatje për të arritur një përfundim për të ndëshkruar marrëveshjet, për sa i përket problemeve të vjetësisë, punës dhe pensioneve. E qartë panorama, trisht. Po, zoti Karanxha, ta dëgjojmë pak zotin Karanxha.